What's up, çuna? U rikthyem përsëri me videon ton të radhës. Në videon ton tjetër të radhës. Sot do të bëjmë reaction këngën e Marin edhe Majkut, "Fotot". Edhe desha me ju thënë pa shumë mbështetje shumë të madhe që më dhatë me atë videon e parë, nuk e prisja që të shkoj aq shumë, edhe më keni habit shumë me like, subscribe, shumë shumë faleminderit do të thoja. Ju falenderoj të gjithëve në zemër, edhe tani se çfarë të thon, tani të dëgjojmë këngën tjetër që kemi për reaction sot, për Marini Mike, "Fotot". Nisja very nice. Very nice me dyve s'na gjojnë. Oh, baby. Nice. Ta kom dhon dorën, ti e den, unë ta kom dhon dorën, unë ty t'kom dhon ku. Ti ke dashur. Big gang muzik, unë e kam gjuve herë tjera për këtë muzik edhe mendimi im mund t'jetë. Nuk është se më pëlqen shumë aq, me thonë drejtën, po është shumë këngë e bukur. Mund t'i jap një notë aq të mirë, notës mund t'i jepja, po varet. Kur që tu s'intereson, you was getting just bored. Tu bërti qysh m'gjes, nuk e di pse më mlo, se di pse më provokon, kur e din se qa ndodhe, tash pse. E tash tine me qajt, e ti vet jetu kajt. Ah, kjo pjesa është shumë e bukur. E ti vet jetu koj, te ka t'smuj me ti baj, bo mas te jetu ngaj. Me dita më do në la, foto ti a i ke pa. Ndona la, foto ti a i ke pa. Ndona la, nuk e di me ty qysh. Thjesht Marinit mund t'i jepja, Mirinit mund t'i jepja një 9 ka 10. Ndona la, foto ti a i ke pa. Ndona. A më do në la, foto ti a i ke pa. Foto ti maj, a i ke pa? Me ditë jam ndona la. Fotot nga të shi da që maj. Fotot a do i fshish apo do i mbash? Fotot nda që shi, nda që maj. S'ka rëndësim ke bo ftofta kullnaj. Lot e krokodil. S'ka rëndësi, ke bo ftofta u kullnaj. Vetëm fshi fotot. Na levojn. Ti s'm ke dasht kur, veç ka pëlqy fama. Sytë e Ti s'm ke dash kur, veç ka të pëlqy fama. Nanash Mora unë zeros edhe dy pan maja. Emocional si unë dhe s'm duhet qadra. As veprat dhe As veprat as fjalët s'kam pas rëndësi, ti veç ke dash me pysh një djalë të mirë. Pas rëndësi. Ti veç ke dash me prish në djalë mirë. Fajnë e maj që t'vesh unë e mundësi. Fajnë e maj. Du më nda Mbaje fajnë maj. shi fotografi. Me dita ndona la, foto ti a i ke Me dita më do në la, foto ti a i ke pa. Ki këngë super, very nice. Ka disa momente shumë të dobta, shumë të dobta për mendimin tim, sidomos një hyrja shumë e dobët. Prapë se prapë, Ndona la, nuk e di me ty qysh me ja bo. Mister ngel gjithmonë ku mund ta kem bërë këtë videoklipin. Na la, foto ti a i ke pa. Ndona la, po du me ditë jam. Po du me dit, e më do në la. Po du me dit, a më do në la, apo ja? Një këngë mëse si di si ta them. Ja pra, kjo ishte dhe kënga e Marinit dhe Majkut, bashkëpunimi Fotot, që unë sot e bërë reaction vetëm për ju. Mendimi im nga fillimi deri nga fundi. Hyrja, shumë e dobët. Pse të thoni ju? Hyrja më se pa pik lidhje maj to me shkronjat Mike Marin, s'mund duk në një hyrje kush e di se qa, kurse pastaj fillimi i Marinit e ndryshoi pak muzikën. Kurse pastaj kur vjen Majku, se më pëlqeu kapi përshtypje, por pastaj e rregulloi pak. E kështu mendimi që mund t'i jepja unë për Majkun është 7 nga 10, kurse për Marinin vetëm për ngritjen që bëjnë muzika, i ngritin gjithmonë, mund t'i jepja 9 nga 10 e si thash prap herën e parë. Edhe kjo ishte pra, njerëz, e reactioni për ditën e sotme, do shihemi prap me reaction herës tjetër, radhës tjetër, për ju mos harroni, klikoni aty share, like, subscribe për më shumë video, edhe ikonën e ziljes, në qoftë se doni, u në qoftë se doni, mos e vështirë fare. Vetëm sa më shumë share, dhe unë do bëj çdo reaction që ju më kërkoni. Bye bye, edhe shihemi në video radhës.